do të kenë mundësi që të kenë zhvillime, do t'i ndjenë shumë të thjeshta dhe shumë të lehta. I zhveshur nga Saturni, Plutoni, do t'i japi mund do të bëj të mundur që çfarë nuk ka dhënë 3 vjeçari, t'i japi në kohën që ata e presin. Kështu që çike pak e çuditshme u dëgohet nga unë, por kanë filluar që në datën 21 që gjërat i marrin në kohën që e presin. Pra jo të dali shpirti derisa të vijë ai momenti, siç më thonë dhe siç më kanë thënë këtë 3 vjeçar që pse duhet të pres, kaj shumë, pse duhet të duroj, kaj shumë. Por në fakt, thonë, jam planetët, nuk është ta kam unë në dorë këtë punë. Po suksesi shijohet gjithmonë kur ti je munduar shumë. Sa më thjeshta marrësh, aq më pa vlerësh për ty ose aq më pak, aq më shpejt kalon edhe entuziazmi i saj. Kështu që do të kenë mundësi ta shijojnë suksesin.